Mami për herë të dytë dhe një punë e re në televizion. Olta Gixhari tashmë na i tha të gjitha. Aktoria Olta Gixhari ka zbuluar se së shpejti do të vijojë pranë publikut me disa projekte shumë të bukura. Disa prej tyre do të jenë në bashkëpunim me Top Channel. Kam disa projekte dhe kontrata shumë të mira. Nuk mund t'i zbuloj tani, por do të jenë në Top Channel dhe do t'i zbuloj unë e para. Disa janë në bashkëpunim. Ka dhe të tjera. Do të jem këtu për një farë kohe dhe pastaj do të zhdukem se do të bëj gocë në shprehur ajo. Me sa duket pas Big Brother, jeta e Olta Gixhari do të jetë më shumë mes Shqipërisë edhe Spanjës.